Pra mi që jemi spostuar në këndin e intervistës së mbrëmjes, do të bisedojmë për një çështje të mbrojtjes, që është ajo e administratës publike, por tek një argument që sigurisht diskutohet ka shumë her pas herë sa bëhet diskutimi për këtë argument, pra për administratën publike, shkohet tek shkolla që është ndërtuar, por akoma s'ka funksionuar. Kemi në studio pikërisht drejtorin e kësaj ish drejtorin, sigurisht sepse nuk ka funksionuar, pikërisht zotin Roland Beko. Zoti Beko, mirë se erdhët. Pse ish? Ish sepse para rreth 20 ditësh ka marr lirimin nga detyra nga Ministri i Brendshëm. Akoma pa u ndërtuar shkolla administratës publike? Në fakt shkolla kishte filluar veprimtarinë aty rreth muajit korrik, me njëherë pas zgjedhjeve. Nuk është bërë shumë publik fakti i fillimit të shkollës sepse ka qenë periudha e zgjedhjeve gjatë kohës që bëheshin rikonstruksione në godinën dhe kryeministri Berisha për të mos e implikuar me fushatën elektorale zgjodhi të mos e inauguronte gjatë kësaj faze përfundimin e punimeve dhe njëkohësisht fillimin e shkollës. Në ç'pik mbeti deri në momentin para 20 ditësh kur u është komunikuar largimi nga këtë detyrë? Po, sapo ishin futur në godinën e re, e cila gjendej tek mjediset e shkollës bashkuar, quhet shkolla e trupave ose kolegji turk që pranë xhakut. Ishte një godin ku i plotësonte të gjitha kushtet për të qenë një shkollë dinjitoze, shkak të madhësisë së godinës dhe mjediseve të bollshme të saj, duke përfshirë këtu laboratore, sallë konferencash, dhe u hodhën rreth 100 milion lekë të vjetra për të bërë rekonstruksionin sepse ishte gjah në gjendje pune kjo godin. Por me ardhjen në pushtet Partisë Socialiste, të qeverisë majt, u mendua që të vendosej ministri e mbrojtjes aty dhe shtabi i përgjithshëm konkretisht. Kështu që u pengua vazhdimi më tejshëm i veprimtarisë së shkollës, me sebebin se kjo godinë do të zhvendosen një godinë tjetër dhe është zhvendosur sot, gjendet tek ish Instituti i Projektimeve të Ushtrisë, diku pranë në Shqupit, sot Partia Demokratike, por është një godinë, për mendimin tim, me ajtë sa e kam parë, e pamjaftueshme për të plotësuar gjithë atë gamën e gjerë të qëllimit për cilin ne menduam që të bëjë kjo shkollë dhe të shërbente realisht si një instrument i rëndësishëm për krijimin e trupës lartë drejtuese të administratës publike, si rrisi në ligjin e ri për në punësin civil, dhe njëkohësisht për të plotësuar dhe dy detyrat tjera që janë trajnimi i vazhdueshëm i administratës publike, rol që ka kryer ish Instituti i Trajnimeve Publike, dhe njëkohësisht edhe drejtoria për studimet dhe botimet dhe publikimet që do të kryeshin nga ekspert që do të punonin pranë kësaj shkolle. Arsyeja e largimit tuaj, sepse diskutohet ka shumë për administratën, po shkarkohet pikërisht drejtori që prodhon administratën, sepse është debati i shkarkimeve në administratë. Në fakt, unë nuk isha me ligjin në punësit civil në këtë detyrë. Simbolike. Po, isha në këtë detyrë si i komanduar, sepse ndërkohë e gëzoj statusin në punësit civil, po jo për këtë detyrë. Me hyrjen në fuqit ligjit, unë bësh automatikisht drejtori kësaj shkolle, por si themelus, si një nga themelusit e kësaj shkolle, ishte menduar që unë të isha drejtori për të vazhduar projektin, i cili ishte një projekt për hir të së vërtetës, duhet thënë, i zhvilluar dhe i projektuar me qeverin franceze, sepse vetë shkolla është ndërtuar si pas modelit ENES, e cila është Ecole Nationale d'Administration, shkolla e famshme e franceze, që prodhon trupën e lartë drejtuese, leadershipin, furnizon politikën franceze, administrante ka një reputacion në mbar botror, sepse ndërkohë është hapur dhe për të huajt, nxënës së cilës dhe unë kam qenë, së bashku me disa shqiptarë të tjerë. Projekti i mbetur në mes, apo i ka mundësit që të ecë e ta garantoj administratën e nesëme, zoti Beko, me punojës të kualifikuar, dhe sigurisht me një status që mos të gjendë nesër sa e ndronë pushteti për balë ndryshimeve edhe në administratë. Po të këtë vullnet, kjo është një shkollë e cila mund të realizoj qëllimin për cilin është krijuar, që të drejtë që e jep ligji i ri për nëpunësin civil. Nëse do të këtë vullnet për të respektuar ligjin e ri të nëpunësin civil, edhe shkolla do të këtë autoritet. Por unë jam skeptik për këtë gjë, jam skeptik për faktin se me sa shofim deri tani, administrata trajtohet ashtu si që është trajtuar vazhdimisht, sepse nuk është e re sot me ndërimin e pushteteve, është një rast i mirë për të futur, për të investuar militantët politik,
premtime elektorale të cilat kanë qenë dhe këtu në këtë studio e kemi denoncuar të partive politike të majta. Dhe gjëra duhet thënë troç. Pushteti është ndar, 1/3 do ta marr Partia Lëvizja Socialiste për Integrim dhe 2/3 Partia Socialiste dhe alat të tjerë. Kështu që kjo kasapanj që ka filluar në administratën publike dhe jo vetëm në shërbimin civil, ku të paktën në bazë të dënave dhe një prognoze që unë kam bërë duke njohur mirë këtë sektor, mendoj që të paktën deri në muajin mars, fillim të muajit prill, do të jenë të larguar nga shërbimi civil, që është rreth 3500 punonjës, të paktën 1500 prej tyre. Dhe duhet të sqarojmë qytetarët shqiptar se mënyra se si janë larguar deri më sot është realizuar duke u mbështetur në ligj, në ligjin e vjetër, me ristrukturimin. Ligji për ristrukturimin ju jep drejt institucioneve, drejtuesve të këtyre institucioneve, ta nxjerrin në punësin civil me të drejtë pagë për një vit, dhe për një vend pune taksa paguesit shqiptar paguajnë 2 persona. Pra kjo qeveri ka pranuar në këtë kohë krize të madhe të shtoj koston vetëm e vetëm që të kënaqë militantët. Kështu që pra aq kohë sa në Shqipëri nuk do të ketë një konsensus politik, ashtu si që bërë dhe në, si që është bërë dhe në vëndet e zhvilluara, marim rasin e Suedis, marim rasin e Danimarkës, të Francës, të Italisë po të doni, Belgjika ka 3 vjetë pa qeveri dhe ende nuk ka si krizë, do me thënë, administrata vazhdojnë punën dhe shteti është i fort, nëse nuk do të ketë konsensus politik, ashtu si që është bërë dhe në këto vëndet e zhvilluara, nuk mund të ketë asnjëherë administratë civile ose administratë qoftë edhe administrat publike, efektive, transparente, të pakorruptuar dhe mi të gjitha një administrat i qëndrushme. Ju e dëgjuat sot ambasadorin Sekuj në deklaratën e tij. Pak ishte hera e parë që e dëgjonim kaq qartë vëmendjen e Bashkimit Evropian ndaj këtij problemi. Partia Demokratike apo opozita në përgjithësi ka denoncuar atë që ju sapo that, pra edhe në shërbimin civil, imagjino se çfarë ndodh në pjesë të tjera të administratës. Por tha që po ju monitorojmë dhe e përsëriti 2-3 herë edhe zoti Maragos tha që duhet ketë meritokraci dhe transparencë. Mendoni se po bëhen të dyja? Asnjëra nga këto nuk bëhet. Dhe mos harojmë që janë dy nga parimet bazë të ligjit për nëpunësin civil ose të shërbimit civil në vetvete. Transparenca dhe meritokracia, barazia, koherenca, panshmëria dhe panshmëria politike po doni, këto janë parimet bazë të shërbimit civil. Këto parime shkelen. Dhe vetë në Tryez, zonja ministre, për cilën realisht kam respekt, sepse e di që ka ardhur nga Franca me besimin se diçka do të bëj, por kam përshtypjen se dhe ajo vetë do ta ketë kuptuar që gjendet në një kurth sot. Është kurthi i të panjohurës së saj, duke perceptuar Shqipërinë ose reformën në administratën publike me perceptimin francez. Janë krejt ndryshme. Në Shqipëri kemi ende një shoqëri partitokrate, ku partitë politike ekzistencën e tyre bazojnë te premtimi mbi një vend pune në radhë të parë. Pastaj tek premtimet e tjera. Kështu që sado që të bëjë një ministër e cila nuk e ka ndorë kjo të ndaloj ose të sugjeroj, ajo mund të sugjeroj tërditën, por aja marrin parasysh ministrat të cilët gjenden në impresionin e deputetve, deputetët cilët gjenden në impresionin e militantëve për një vend pune sepse ju është premtuar një gjë të tillë. Kështu që duke u ndodhur para këtij presioni dhe para këtij realiteti, unë them se edhe ministra është detyruar sot të gënjej dhe të mos thotë vërtetën. Sepse tha që merren nëpërmjet konkursit, rekrutimet bëhen nëpërmjet konkursit. Praktikisht është e pamundur që qeveria socialiste të organizojë qoftë edhe një konkurs të vetëm. Sikur ta fillonte këtë në ditën e parë të punës vet, sepse një konkurs që të realizohet nga fillimi në fund kërkon të paktën 2 muaj. Që nga momenti i shpalljes, i cili i ri afishuar i vendit bosh, i cili i ri afishuar në një nga gazetat, në dy nga gazetat më të mëdha, deri në ditën që bëhet konkursi dhe nxjerrët përfundimi. Dhe prap, duke u bërë me ligjin e vjetër, dhe sikur të bëjë prap nuk ishte i drejtë. Pse? Sepse vetë ligji ka një handikap të cilin nuk siguron barazin, as meritokracin. Se në ligj thuhet që e prori zgjedh një nga tre të parët. Që do të thotë, le të dalësh ti i pari, ai mund të zgjedh tretin. Në vlerësim që ka bërë komisioni ad hoc, i cili drejtohet dhe nga DAPI. Duke pas parasysh të gjithë këto argumenta, pra deri tani gjithë ato që janë me që e thatë dhe mënyrën se si bëhet konkursi, pa do të thotë që kanë qenë konkurse fiktive apo rekrutime pa
duke ja nashkaluar këto elemente. Para se të vija tek ju për ta deptuar të dhënat e mia, jo dha një sy vendeve të lira që janë shpallur në nga DAPI dhe nga ministrit. Shumica e ministrive nuk kanë shpallur vendet, disa prej ministrive, disa kanë shpallur disa vende të lira, por që me dijenin time i dihet me emra që punonjësit janë marrë në punë, janë rekrutuar, duke u emëruar. Pastaj bëhet konkursi, dhe dihet se si bëhet konkursi, fiton gjithmonë ky sepse fituesi është i parazaktuar. Unë do të them që edhe tek raporti, te progres raporti është cilësuar, domethënë thuhet shprehimisht që organizimi i administratës qendrore i mungon koherenca, progres raporti i Bashkimit Evropian, i mungon koherenca dhe është shumë i copëzuar, megjithse një ligj i ri thot mbi organizimin e administratës shtetërore u miratuam në 2012, i cili nuk ka hyrë në fuqi dhe hyrë në prill. Ligji për shërbimin civil thot i 99-s, ashtu siç është përdorur nga politikanët, nuk nxit sistemin e meritës. Dhe kapacitetet qendrore për menaxhimin dhe kontrollin e shërbimit civil kanë qenë vazhdimisht të dopta. Dhe ajo që është më kryesor ja thuhet, monitorimi dhe vlerësimi i zhvillimit të shërbimit civil është inekzistent. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Kjo përforcon paqartësinë në menaxhimin aktual të burimeve njerëzore. Korrupsioni mbetet akoma një problem serioz sepse e favorizon mungesa e transparencës, nepotizmi dhe mungesa e meritokracisë. Sepse vërtet mund të deklaroj ministra ose kushdo tjetër që bëhet me konkurs e tjera tjera, por nuk e me ligjin e vjetër ende nuk ka një strukturë që ta monitoroj. Thuhet e vërteta apo s'thuhet e vërteta? Është bërë vërtet apo nuk është bërë vërtet? Ballafaqohemi me të vërtetën vetëm kur nën punësi i drejtohet organit ankimor që është gjykata administrative, në rastin konkret me ligjin e vjetër, është, më fal, është Komisioni i Shërbimit Civil. Vazhdoni të besoni se është një kleçk shtyrja me akt normative e efektit ligjit të ri për të bërë gjithë këto që sapo i diskutuam. Po, patjetër që është një kleçk vetëm për këtë arsye. Sepse këtu unë me vete kam propozimin, jo propozimin, po miratimin e ligjit që është bërë nga parlamentin atë kohë. Dhe në faqen e fundit thuhet shprehimisht që ky ligj do të hyjë në fuqi pas 6 muajsh dhe do të bëjnë aktet në ligjore para aktet njëkohësisht me aktet në ligjore natyrisht ky justifikim ka natyrisht, por nëse do të kish vullnet për ta hyrë ligjin, ta bër të mundur hyrjen e ligjit në fuqi, mund të bëj dhe është parashikuar këtu për aktet në ligjore, për kohën në cilën merr ligji dhe si do të zbatoj me se do të punoj deri tani. Do të punoj me ligjin e vjetër, por ligji i madh do të ishte në fuqi. Dhe do të pjesërisht do të thonë do të gjitha nenet, të cilat nuk kishin nevojë praktikën në ligjore do të hynin në fuqi automatikisht dhe do vazhdonin ekzekutimin e tyre. Të paktën shkolla e administrasë publike do të fillonte me kapacitet plot, do të bëj konkursi për kombëtar, por nga mendimin e shkollës, por edhe konkursi për nxjerrjen e trupës së lartë drejtuese që është parashikuar në ligj dhe të gjithë ata që janë të interesuar i ftoj të ta lexojnë ligjin, i cili normalisht duhet të jetë i afishuar tek DAPI, por nuk e gjeta sot. Tek faqja zyrtare e DAPI. Kush mund të konkurrojë? Kush mund të jetë? Pyetje drejt. Në këtë kategori do të konkurrojë në radhë të parë në punësin e nivelit mesëm, pra drejtorët e drejtorive, të cilët do të ngrihen në detyrë të bëhen ose sekretar të përgjithshëm, ose drejtor departamenti, ose drejtor të përgjithshëm. Vetëm këta tre quhen trupa e lartë drejtuese në administratën publike dhe homologët e këtyre vendeve që janë përcaktuar me ligj. Por është një ligj vërtet i vlerësuar, ashtu siç e pamë te progres raporti, sepse krijon dhe institucionin e monitorimit, që do të jetë një sekretariat dhe një inspektoriat, krijon njëkohësisht institucionin e karrierës dhe ka penalitete në rast se punonjësi hiqet nga puna dhe vërtetohet që eprori e ka hequr në mënyrë të padrejtë. Mënyra e vlerësimit të punonjësit, qoftë në periudhë prove, qoftë edhe gjatë kohës për rritje page ose për rritje në detyrë, do të kryhet në dy forma, nga vlerësimi e prorit, siç ka qenë deri tani me ligjin e vjetër, po plus edhe nga pikëzimi që do të bëhet atij nëpërmjet provimit që do të bëhet në shkollë. Pra shkolla është shumë e rëndësishme sepse ndihmon karrierën, nxit meritokracinë, nxit panshmërinë, domethënë ndihmon panshmërinë në vlerësim dhe nuk është shkolla dhe strukturat e saj që bën vlerësimin, por është një komision kombëtar i vlerësimit, i cili është i pavarur, rregullohet me akte ligjore etj. Po bëj pak një pyetje naive, zoti Beko, e zëm se do të interesohem për të qenë në shkollën e administratës publike. Çfarë diplome marr në fund? Apo është e kategorizuar sipas sektorëve të ndryshëm? Po, nëse ju do të jeni do të konkurroni për trupën e lartë drejtuese, do të përfshiheni te 30% që jepet drejt qytetarëve që nuk janë pjesë administratës publike, por që vinë për herë të parë të konkurrojnë. Natyrisht
kriteret për të për para seleksionimi, që do të jetë para seleksionim administrativ i dokumentacionit, do të kryet, do të vendosin me aktin ligjore që janë duke u marrë, duke u bërë këto ditë. Por ajo që unë duhet të them është kjo që është shumë, do jetë shumë e vështirë për të hyrë sepse numri i në punë do të jetë i vogël, domethënë 25 25. Nuk e di, do t'i shohim, unë pak a shumë e di, nëse do të pyetesh, unë jam i përjashtuar tashmë, nuk jap dot më mendim, edhe pse kam qenë nga jeni hartuesit. Po, por duke qenë se jam përjashtuar, shikojmë si armiku i klasës, natyrisht që s'jap dot mendim, s'bëj dot pjesë. Edhe këtu është prapë një nga mungesat e asaj që thot zonja ministre sot që do të pyeten grupet e interesit. Cilat grupet e interesit do të pyeten? Nëse ka një grup interesi që do të pyetet për aktet ligjore ose do të konsultohet për aktet ligjore, është opozita. Sepse nuk kemi ende ose kemi disa OIQ të cilat pjesërisht ose përgjithsisht janë të konfunduara me qeveritë, sepse aty kanë dhe burimet e tyre financiare. Kështu që mbi të gjitha duhet të jetë e bërë publike, duke ardhur nga Franca, duhet ta di që reforma strukturore në Francë dhe reforma administrative në Francë bëhet në mënyrë transparente për gjithë publikun. Shpallet dhe ju jepet publikut për ta lexuar nëpërmjet sot fal teknologjisë së re, të gjithë kanë mundësi të jenë pjesëmarrës dhe të japin mendime. Duhet të japin mendime universitarë, duhet të japin mendime specialist, ish specialist, jurist dhe duhet të jetë gjerë, jo vetëm specialistët e një rrethi të ngushtë të përzgjedhur, domethënë edhe të bërë në mënyrë fshehtë. Kur unë isha drejtori i shkollës, nuk njoftohesha për të marrë pjesë në këto grupe, sepse shikohesha si i ndryshmi, si tjetri. Tani drejt që e mori, kur do dalim ne? Kështu do hyjmë në Evropë? Kjo është Shqipëria që ne duam të bëjmë? Dhe të mos harojmë që nga kjo shkollë presupozohet që dal elita. Elita do thotë do dalë dhe elita e cila do ballafaqohet nesër deri me Brukselin. Shqipëria po jeth hapa të rëndësishëm. Cila do të jetë elita që do ndërë? Një elitë politike, se cila klasë politike që vjen në pushtet, ngelëm brenda një rrethi vicioz dhe nuk po dalim dot. Dhe unë realisht besoja dhe shpresoja dhe me këtë frymë kemi punuar tek ligji, që është i pasharë sot, sidomos tek pjesa e shkollës ku dashë kontributin më të madh, i cili u vlerësua dhe nga ekspertët e Sigmës dhe nga ekspertët të tjerë dhe nga vetë Komisioni Evropian. Mund të jetë shumë përcaktues edhe për statusin, por më vonë për hapjen e negociatave çështja administratës, pra kemi nuk është larg 20 dhjetori, pas një muaji nuk ka mbetur, sepse duhet ta plotësojmë, sepse është një prej kriterëve që është na është parë si shqetësues, ju e lexuat pak më parë. Shiko, unë shpresoj shumë që mos jetë pengesë çështja e administratës. Pa çka se ndodhë që turbulencat politike, ndryshimet politike krijojnë turbulenca brenda administratës. Le të themi që ka pothuajse një vit që administrata e ka ulur ritmin e saj, për mos thënë që në sektorët e veçantë është dhe jo funksionale. Të shkoni sot në mjediset e administratës, do shikoni që janë kthyer në koshere bletesh dhe grezash, ku zien dhe i bëjnë kurthe e hile njëri tjetri, sepse duan të ruajnë vendin e punës. Stresin që krijohet në administratë nga vetë shteti, nga vetë qeveria, është dënueshme kudo. Dhe kjo shkel një nga drejtat themelore të njeriu, sepse e bën njeriu të frustuar, të friguar, dhe e përzë nga puna, i e që një drejtë themelore që është bazë në jetën e tij. Dhe tham që është një nga parimet kryesore të në punësit civil. Por unë duhet të them që dhe Evropa e di pak a shumë se si funksionon në vëndet e Balkanit dhe kryesisht dhe në vëndet e vogla, ku të gjithë njofin të gjithë, ku vëndet e Balkanit, jo vetëm Shqipëria, por ju e patë rasin e Greqisë dhe ishte një modeli më i keq edhe pse ishte vend i Bashkimit Evropian, çdo parti që vinte në pushtet shto mill, shto ujë dhe bën ata administrati bën, ata vërtet nuk largonin nga puna, por ata shtonin, duke abuzuar me fondet që jepte Bashkimi Evropian. Dhe lajmi i keq është që Shqipëria nuk ka një perspektivë të mirë ekonomike për vitin që vjen. Kjo është e konfirmuar tashmë dhe nga Banka Botërore dhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Kështu që unë uroj që qeveria shqiptare të mos i hapi probleme vetes, sepse penalizon gjithë shqiptarët dhe jo vetëm të ardhmen e saj, të cilën e shkurton, domethënë sepse një herë në 4 vjet janë zgjedhje dhe qytetarët shqiptar janë gjendje të gjykojnë pastaj. Por ne themi që të bëhet Shqipëria dhe ky ishte një rast i mirë, aq më tepër që e majta mori rreth 1 milion vota të shqiptarëve. Kjo do të thotë që shqiptarët shpresonin realisht rilindjen. A janë 1 milion kërkesa për punë, zoti?
Shiko, njerëzit janë të vetëdijshëm sot që administrata është e vogël, nuk mund të ketë 1 milion kërkesa për punë, por 1 milion janë shpresë, domethënë që do të thotë që nëse ishin të pakënaqur për njërin ose tjetrin arsye. Le të futim këtu dhe elementin e blerjes së votës, nuk e di se sa qëndron vetë isha kandidat për deputet dhe e pash që ishte realisht në teren. Por nuk them që ishte kjo përcaktuese në humbjen e qeverisë kaluar. Rotacioni është normal, është i pranueshëm, por ajo që dua të them është fakti që nëse ishte rilindje, le të bëja ata njerëz si besuan te kjo rilindje, tu jap një farë shpresë. Po jo rilindje vetëm për militantët, dhe jo vetëm për militantët, por më shumë për tarafin e tyre, sepse me shojmë, me shdëgjojmë, as hierarkia partijake nuk respektohet. Kjo do ishte gjysmë e skeqes. Por unë them dhe këtë tjetërën, politika shqiptare nëse nuk është në gjendje të respektojë ligjet i miraton, dash sot, dash në të ardhmen, do të ishte më ndeshme dini para qytetarëve shqiptarë dhe t'ju thoshin, shiko, do të ndajmë në bazë të përqindjeve që kanë marrë partitë politike në parlament. Administratën publike dhe gjitha llojet e pushteteve. Dhe nëse opozita ka 20-30%, le të kishte 20-30% të vendeve në po të jenë më të mirë, të jenë më të aftë, të jenë njerëzit që besojnë realisht tek shërbimi dhe tek misioni i punës tyre. Ne kemi nevojë që të përmirësohet shërbimi, të rritet cilësi, nuk ka rëndësi se cili individ do të jetë aty. Dhe për këtë qëllim me këtë frymë u bë dhe shkolla, që ne të nxjerrim në të gjitha nivelet e administratës, që nga niveli bazë deri në nivelin e lartë, njerëzit më të aftë dhe më të denjë për ta përfaqësuar qytetarin shqiptar dhe për të qenë një vitrinë e mirë në raport me Bruxellin në çeljen e negociatave që do të bëhen pas marrjes së statusit të vendit kandidat. Zoti Bego, faleminderit. Shpresojmë që shkollës, ashtu siç ja morën godinën, mos ja marrin në shpirtin, sepse ishte një nismë interesante. Unë uroj që të eci ky projekt. Eksperti francez është i atashuar pranë shkollës. Kanë filluar trajnimet brenda kësaj godine. Ajo nuk është një godinë denjë dhe kërkon investime. Uroj që qeveria shqiptare të përgjigjet me investime dhe dhura kësaj shkollë, sepse atëra do të jetë një shenjë mirë për bërjen e një administrate civile dhe të denjë për të quajtur administrat e familjes evropiane. Shpresojmë dhe urojmë me gjithë shpirt. Faleminderit zoti Beko, faleminderit që ishte në këtë sit ju kisha këtu. Në miq, kemi ardhur në fund, do të shkojmë në studion e emisionit Alarm për disa sekonda ose edhe minuta, po ti doj Dajana, çfarë kemi në orën 21 mbrëmje. Mirëmbrëma Patrik, më pëlqeu që the po të doj Dajan edhe disa minuta, do të marr pak fare kohë. Në fakt do të jemi tek disa çështje, kemi marr pak nga të gjitha, se u bë një revolucion i madh, 100.000 veta pastruan pa parë, po një ditë më pas dolën dhe duken sikur ato 100.000 veta që pastruan, po ato 100.000 kishin bër dhe kishin hedhur prapë mbeturina. Në Shqipëri nuk noton vetëm peshku, por notojnë edhe njerëzit, madje notojnë në shtëpitë e tyre, do ta shohim pas pak se si. Nëse po ndjeni ato ethet e festave të nëntorit, më tepër po shohim ato letrat për zhbllokimet e hidraulikëve se sa flamurit për festa. Këto dhe të tjera vetëm pas pak në Alarm me mua dhe me Armirin, mos mungoni. Flamurin vetëm për 100 vjetor. Po mirë, tani 100 vjetor justifikohet, kësa era asgjë. Pikërisht pra. Faleminderit Dajana. Faleminderit juve. Mirë miq, oranews.tv është faqja jonë internetit, ku mund ndiqni të gjitha zhvillimet kryesore, përfshirë këtu edhe bisedën me zotin Beko. Faleminderit që na ndoqët natën e mirë.